Stresi, që nga fillimi i shtëpisë më të famshme në Shqipëri, ka qenë në mbështetje të Gjestit. Ai e ka theksuar disa herë që fitoren e meriton dhe se ka luajtur që nga fillimi, ndonëse i çoi disa drone brenda shtëpisë së famshme. Në një postim të ri në rrjetet sociale, reperi ka analizuar situatën mes tij dhe Rozana Radit. Tani që është afër finalja, kushdo bast që ziliqarë dhe njerëzit që kanë frikë se mos ja u merr fitoren fillojnë e ngacmojnë kot. Të thonë ti s'ke shkollë. Po ç'lidhje ka shkolla në lojë? Ti s'ke bërë asgjë, i thotë Gjestit. Çdo gjë ndodh për një arsye. I bon padrejtësi në Kosovë dhe e fiton në mes të Tiranës. Nëse shtëpia e famshme është lojë, atëherë këtë vit më shumë se Gjesti s'ka luajtur askush. Unë nuk e di se kush mund ta fitojë, por kryefjala ishte Cezari nga Peja. Rozana po tregohet zemërlig tani në fund. Tani këto javë të fundit dalin nga vetja, këta që t'i thonë të gjitha të zezat e të marrin me të mirë. Rozana qajti për Gjestin gjasme kur bëri prank se do të dilte, por në realitet ajo paska qajtur për halle të veta. Prandaj po ju them, tani janë javët ku e nxjerrin fytyrën ata që janë fake në lojë dhe duan çmimin e parë doemos, por s'e dinë që publiku mban mend çdo gjë dhe publiku vendos në fund. Ishin disa nga postimet e Stresit që normalisht janë në përkrahje të Gjestit.